Struktura paralele ilegale serbe në verit Kosovës kanë filluar përgatitjet për të penguar qasje në objektin e komunës e Zubim Potokut, ku pritet dhe të betohet kryetari i ri Izmir Zeqiri. Burime kam bërë të ditur se në derën kryesore të objektit komunal në Zubim Potok, disa persona tashmë kanë filluar të vendosin në rrethoja prej hekuri. Kjo e ashtu quajtur rezistencë serbe vjen vetëm një ditë pas deklaratave të presidentit Serbis Aleksandar Vučić se do të ketë krizë të madhe në veritë Kosovës. Ai para gazetarëve të mërkurën ka akuzuar ndërkombëtarët se gjoja po mbështesin kryeministrin Albin Kurti për të shuar pikërisht rezistencën e serbëve.